Në dy javët e para të operacionit Bregdeti Ynë, Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit ka shemur 58 objekte pa leje. Zëvendës kryeinspektori Guri Seferi thot për Klan News se aksioni ka vijuar nga veriu në jug. Janë prishur në Ksamil 22 objekte, në Velipoj 11 objekte, në Shëngjin 10 objekte, në Sarandë 5, që po vazhdon aksioni, dhe në Durrës 10. Seferi shprehet se ndërhyrja e rallës do të jetë në Vlorë për të vijuar me qarkun e Tiranës dhe së fundmi me Fierin. Do vazhdojë në qarkun e Vlorës, në pjesa e Rivierës, që nga Borshi deri në Dhërmi. Pasa me Tiranën, që është Bregdeti i Kavajës dhe i Rogozhinës, kurse në fund mbetet qarku i Fierit. I pyetur se përse shembjet nisen pikërisht në fillim të sezonit turistik, zyrtari i KMT-s sqaron se kjo vjen për shkak të procedurave të zgjatura apo dhe restrukturimit të institucionit. Të bësh një aksion, siç është ky aksion i Bregdetit Ynë, do të thotë që ka do një farkoj. Dhe kjo do 3-4 muaj. Tër biznesit të rregull të ligjshëm i le hapësirë apo hapësirë për të kryer funksionin e shërbimit të tyre për turistët, hapësirën e kanë tashu, dhe e dyta, turistët i krijojnë kushte çlodhse si përfaqe më të mëdha. Operacioni Bregdeti Ynë është planifikuar të zgjas deri në fund të muajit qershor, ku janë përcaktuar 254 objekte për t'u shembur. Pas këtij aksioni, një tjetër fushat do të ndërmerret për prishjen e ndërtesave pa leje në vijën e dytë bregdetare.